excepțiun. Și doar cum tot a simț, ne po vazhdojmë që se është kohë balotajit që të prezentojë disa prej këtë shprej, këtë shprejnë tonë që edhe njëherë të përsërisim disa prej përcaktimeve tona. Se për këtë zhvillimit të arsimit për periudën e nëtëshme 40-50, për perspektivës se arsimit në komunë me Prishtinës. Ne kemi pasur një takime një numër të matë të punosve të arsimit, të suzve, profesorve, udhëqve të shkollave tona, dhe të institucioneve të arsimit, pashtu kemi pas kontakteve me nxënës, edhe me prejtë nxënësve. Pra në ju të kondohim që njërë shumë përcendruar, ma fokusuar të dhe të kësoj disa prej tarifë për shkutin e cilat i kemi në periodën e kaluar kohore, dhe të sfar në planifikohet që të dojmë që atë 4 vite dhe tash në komunë në Prishtinës. Po e teksoj dhe njërë se brënda periodës këpër njësarën, në komunë në Prishtinës ne kemi ndërtuar 26 shkolla, për të cishë objekte shkollore, 22 për këtyre e ndërtuar dhe budgeti komunës Prishtinës dhe në menazjet komunës Prishtinës, ndërkat që 4 objekte janë ndërtuar në bashkë financim, ose financim më të matë qeverisë Republikës Kosovës dhe pjesë marë të komunës Prishtinës. Kemi edhe një shkollë që ne kemi bërë në bashkëpunim me agencionin në Amerikanë për zhvillimin dhe kontakt, që është shkollë e Gjegra, një për shkollë e Model, që është një shkollë e cilën. Jo vetëm që është ndërtuar mirë, që është specifike, por edhe është duke u mbartur shumë mirë, dhe kemi tani një shkollë që cilën do përfundojë shpejt, e cila pashtu do t'jetë shkollë e veçantë, e cila është ndërtuar me Bankën Botërore, me Ministrinë e Arsimit dhe Komunën e Prishtinës në një vlerë gati 3 milionë euro, që do t'jetë një prej shkollave prapë më të mira jo vetëm në Prishtinë, por edhe në Kosovë. Kemi ndërtuar 13 anekse shkollore, kryesisht në qytet, për me cilave ne kemi siguruar mbi 70.000 metra katror, si për faqe 3 për nxënës. Dhe kjo ka mundësuar që ne të zvoglojmë ose të shkurtojmë ndërtimet nga 4 në dy ndrime, përveç shkollës elitazhike në cilën do të bëjmë zhërim ose do të bëjmë një dislokim të nxënësve që do të sigurojmë që të punojnë gjithë të fjansët në të ndrejme. Në ndërtuar edhe sabat edukatës fizike, dhe në kam beqit të ndërtojnë edhe gjasht, të tjilën në mjërë që të përmbyllin në rjetën e sabat edukatës fizike në gjithë të shkollet, dhe që ndërtimet haqësme të shkollet të dhe në zbashku në sabat edukatës fizike, dhe pashku për mes drejtorisë arsimit, kemi ndërtuar edhe gjasht në terenë sportive, në shkollat, sidomos në pjesët rurale, ku nuk ka pasur mundësi që të ndërtojmë salat edukatës fizike, dhe kemi investuar në tenisë këtër si investimet komunës atë në 21 milijarë euro, ndërka që investimet e tjera janë bëjë 6 milijarë euro që në të kemi bërë me partnerët tamë. Kemi zhvilluar logikën edhe sistemi në punësim dhe nëjdet në bastë të meritave, kemi pajisur shkollat me mjetët konkretizimit dhe kemi siguruar kushte të njëra për nëzëndës që janë me nevojat veçanta dhe pashtu kemi marë masën e për shkollat që të rritët siguria e shkollave për nëzëndës. Në vazhdimi kemi disa prej pamjeve të shkollave që viteve të fundit i kemi inauguruar, të është shkolla ekonomike. Kam vetur akoma ndërtesa vjetër shkollës ekonomikë, në shkollën Barileve, cina është pasu një shkollë e mirë, e rejë, e ndërtuar që përnë kushte shumë të njëra. Pa një brendës në shkollës Barileve që i përngjallin, ose është pak e njëtë në shkollën në rrështë, ose është pak e një projekti i njëtë, është shkollë të nore në ndërra, njërë përngëzës, është shkollë e gjegër, që me kemi ndërtuar me agencionë në Amerikanë për shvillime në kontarën, shkollë dhe cita shkollë modelit, dhe parë pamjën e jashtëme dhe pamjën e brendshme të shkollës.
Jan këto anekse, cilat ne kemi bërë, të rastu kemi aneksin e gjimnazët sa të kashëm, një kujo dhe nëse ne një drejtën gjimnazët të kemi dislokuar në objekën e shkollës teknikë, që gjimnazët sa në kashëm të një vekërën në ty në ndërtesën, dhe këtu kemi vizionin tonë për mandatin e ardhshëm, se qëfar ne dhe të dhe, ajo për cilë ne jemi përcaktuar, që është harmoninë e përcaktimet evropiane të zhvillimit të arsimit, është që ne të zhvillojmë në arsim, ose në shkollin gjithë përfshirës, në një që përfshirë të gjeneratën, këtë nivel të shkollinit, të ofrojmë mundësi të barabarta për gjithë. Edhe në pikpamit të moshës, edhe në pikpamit strukturës sociale, edhe në pikpamit të strukturës etnike, të ofrojmë edukim e arsimin cilësor, në mënyrë që kjo arsimin cilësor të zhvillohet nga standardeve bashkëkore, si standarde evropiane, të kryojmë kulturën dhe të nxisim në mësimin gjatë të jetës, sepse dinamika zhvillimit teknologjik, zhvillimit ekonomik, zhvillimit informatikës, ka imponuar që asimimit jetë gjatë të jetës dhe ka imponuar pashtu që ne të ndrojmë ose të ndryshojmë profesionet gjatë jetës, duke i përshtatur ato në nevojët e zhvillimit ekonomik dhe social në vendit, dhe që ky e zhvillimit arsimit tjetë në funksion, ose tjetë në do t'i, ose i ndërgjitë me zhvillimit ekonomik dhe zhvillimit social, jo vetëm të komunës Prishtinës, por edhe gjithë vendit, por poshtë të tjetë në harmonime trendet e zhvillimit ekonomik botërorë. Që të arrim këte, ne kemi ratuar dhe kemi aprovuar planin e zhvillimit arsimit për periodën 2013-2017. Në këtë plan të zhvillimit arsimit, ne kemi përcaktuar politikat zhvillimore të arsimit për universitetarë. Ky plan poshtë reflektor një interesat e gjithë partë në arsim, edhe të nëzënës, edhe të prindë, edhe të komunitetit më qërë, edhe të komunës, edhe të ekonomisë, dhe ky plan zhvillimore arsimit është integruar në planet tjera zhvillimore, si që strategjia zhvillimit ekonomik të komunës, dhe plan zhvillimore komunak dhe plan zhvillimore urban. Për ta se ndërtuar këtë plan zhvillimore, ne kemi konstatuar se gjatë periodës në nëshme kohore për 4 vitit e nëshme, do të më thëshme rishë vazhdojnë ndërtimin e shkollave dhe të ndërtojnë 15 objekte, treja të shkollave, në mënyrë që shkolla t'i ofrohen në nëzënëzë dhe të sigurohet distanca e do mos dëshme ndërmjet fëmijot në shkollës, të ndërtojnë tipo të anekse treja shkollore, 6 sabat e dupat të sfizike dhe cilat ta shmagon, të i pajisim ato me në tarë për 7 shumë dhe cilësore për nëzënës, edhe në biseda që më kam pasur me 3 gjatë kësaj periude kohora, ta valutojnë drejtë e kushtë të nësimit se i përket klasme, se i përket inventarit, se i përket hapsirave, se i përket dritë, se i përket pastërtis, por ka kërkesa që pa ishin kabinetet, bibliotekat në në mësë që ka në kushte ashtu si a pa i dëshiron. Kemi qasë në internet në gjitha institucionet edukative arsimore, të bëjmë ndërtim në pjavinat e në përshkova në mësë që po përshatën për fëmijët me nevojat veçanta dhe pashtu të vazhdojmë që të arrisim sigurit shkolla dhe që shkolla tjetë një disi sigur të përfëmi ta. Jemi pashtu të përcaktuar dhe përse këtu ka pasë në politizim të gjendjes, në përshqirje në shtuar të nëzënës, në vërtet të njëve në isionet parashkollore, në që dhe që të bëhet përshqirje pjot në arsimin parafilorë, kur flasë për përfshirë në pjotë, flasë për një tëndë, ose për një tendencë që ne do të arrimë gjatë periudhë sashme kohore. Ne ta njemi duke punuar në projektet, në 6 projekte për anekse për institucione parashkollore cilat janë në Prishtinë, me cilat ne do të arrimë që në vitin 2014 të zgjerojmë këto anekse dhe të sigurojmë papsikët dhe për një fëmijë në këto institucione parashkollore. Pashtu do të funksionalizojmë dy objekte, cilat i kemi tani dati,
po cilat akoma nuk kanë funksionalizuar për shkak mungesës së stafit ose kufizime që i kemi në pranimin e edukatorëve dhe stafi tjetër, ne kemi në fshatin Ajvalit që është i gatshëm për çdo djetë që përpara ka qenë ambulancë dhe ne kemi shërdhuruar në qirë të fëmijëve. Dhe tjetër objekt është në Matë, është shkolla vjetër e Matit, cilin e kemi liruar, kemi përshtatur qendrën e fëmijëve, kemi adaptuar dhe mbetë vetëm të funksionalizohet, që do të thotë se nuk qëndron fakti se ne nuk kemi punuar këtë drejtim, për faktet nëse ne përpos infrastrukturës fizike, do të kemi edhe infrastrukturë njerëzore, për kërcisht do të hapi mundësi për pranimin e njerëzve që do të punojnë këtu, dhe pashtu do të punojmë që të aktivizohen për kërcisht zhidhin problemin e qerdhëve për mes partneritetit publik-privat, spaku të vetë qerdhëve të reja me cilat ne planifikohet që përfshin spaku 2.000 fëmijë gjatë kësaj periudhe dhe pashtu të sigurojmë paralele të reja të asimit para fillore në parë të shkollave fillore. Me këtëre do të arrim që në fund të vitit 2017, përka që është mund mandatit, arrat shumë kemi spaku 5.000 vende sigurura për fëmijë në qendrat e edukimit parashkollor. Një çështje që është çështje që ne nuk mund të realizojmë vetë, por që do të punojmë ngushtë me misionet e qeveritare, me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, është ajo që ka të bëjë me përmirësimin e cilësisë. Ne do të punojmë shumë që përzgjedhja e kuadrit profesional të jetë sipas kriterëve më të lartë për shkollën, që të punojmë në trajnimin e stafit menaxhues, lidhur me ushtrimin e kompetencave të tyre në menaxhimin e shkollave, që të stimulojmë stafin menaxhues në bazë performancës dhe të ndërtojmë kriteret e performancës për menaxhimin e shkollave, që bartja e përgjegjësive kryesisht të kalojë në shkolla dhe sa më shumë përgjegjësi nga drejtori i arsimit të bartë në shkolla në mënyrë që menaxhimet e shkollave dhe profesorët arsimtarët, mësuesit të shkolla të ndihin vetën përgjegjës dhe shumë të lidhur me performancën që ka arritur për shkolla, që të pashtu të përkrahin punën e këshillave të shkollave, që të rregullojnë sa më mirë kushtet për mëmbajtjet shkollave dhe për pasurinë e shkollave tona, dhe fuqizojmë në matutje këto bordet për kësisht këshillat e shkollave cita do të dujnë një rol të ndërligjes politikat që ne i zhvillojmë në nivele komunale me interesat e prindve, familjeve dhe komunitetet në cilën shkolla dhe profet. Një qështë i tjetër cili në nëfeksovë në parë që ne do të kushtojmë rëndësi është pajisja e bibliotekave të shkollave me libra dhe me literaturë tjetër, nevojshëm për nëzëndës, pajisja kabinete dhe mjetë e konkretizusi, dhe me linje firma me ushtrimore dhe punëtërinë dhe drejçanta për nevojat të shkollave, për nevojat profesionale të shkollave, pas pajit kryojnë njëjë të bashkëpunimit, firmave me ndërmarit për realizimin e praktikës profesionale, do të punojmë më shumë në reorganizimin e rjetit të shkollave, me tendencë që shkolla fillore kryesisht i zhvillojmë në lokacionet brenda shtetit, ndërkat shkollat e mes në pasaj të distancojmë më jashtë, për shkak se nga aspekti moshor më shumë mund të përballojmë distancën të fëmijëve me moshë më të madhe se sa me moshë më të më dhojë, të të zhvillojmë aktivitete për zhvillimin për mësime një formal në shkollat profesionali, edhe poshtu të zhvillojmë, për të kryojmë zhvillime profesionali, mësime vëndësve në dy shkolla të këte në shkollën e mendur, në përtetatën një dhe në shkollën e gjithë, të kryojmë ekipet për zhvillime profesionale të mësimonësve në shkollat tonë. Në pikpohet të zhvillime të arsimit profesionale, një rëshqit të tjetë në përtet të arsimit të përsosur, sepse
Kjo profesionale është ajo që ndërlidhet me akademinë që do të ndërtojmë ne. Ashtë që ne të shofim me matute me Ministerin Arsimit dhe me politikë ato më arsimore, që arsimi avancuar për të rritë e shkollëve të mesme në Prishtinë, tjetë për ata që tregoj cilësitë dhe që anë dosë aftësitë mësimit shkëllqyra, që në këto shkollat bëtë regjistrimin në zonëtëve cilat kanë notë, cilat kanë notë me sa parë më të lartë, ose në bi 4-5, dhe që të funksionalizohet një sistem të arsimit në cilën e dhe të fëmijëve që kanë angazhim të veçantë, që ta dinë dhjetë veçantë aty sigurojnë që ata të kene dhe kushtet veçantë dhe shkollat veçantë për manifestuar këto dije, këto i modelet që të mbasë të ekspertëve tanë në nxjetër në vendet e tjera evropionë dhe cilat e mund të aplikojnë edhe në edhe në vendin tonë. Arsimi profesional, kemi kontaktuar me Odin Ekonomike Gjermane, cila këtu e koordinon një numër të caktuar të firmave nga Gjermania në Kosovë, cilë pashtu jenë të lidhura me ekonominë Gjermane, në bilantët në dyshme Gjermanisë. Dhe këta është iniciative e jona që zbashku me ta të hapin në akademinë profesionale për përgatitjen e kuadrave profesionale cilë do të certifikohen në profesionet në ndryshme për punuar në tregun në evropian të kuadrës. Këtë do të që me diploma cilë ata do t'i marim këtu, dhe ato mund të punuar në tregun në evropian të kuadrës, sepse me diploma cilë certifikohen në nivele evropian. Kjo shkollë do tjetë në radhën e shkollëve të mesme profesionale dhe për numërin në nëzënzve cilë do të registrohen për profilin në nëzënzve do të merën vendimet veçanta nga komunën, nga Ministri Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, nga kompaninë gjermane dhe nga donatorë tjerë cilë do të përtrahin këtë projekt. Ndërka që ne si komunë do të marim obligime tona për ndërtimin e objekte të kësaj shkollë, ndërka që plan programet dhe qështet e tjera do të të shkojnë ndisje me Ministrinë Arsimit, Shkencës dhe të Teknologjisë. Kemi planifikuar që në periodë në arsme të merën e pashtëve dhe ndarën e bursave për tri kategorit veçanta, të ndajnë bursa për raste sociale, për ata që nuk mund përbahojnë një procesin e mësime, të ndajnë bursa për talent veçantë, që të nëzisim arritin e veçanta të fëmijëve, dhe pashtu të ndajnë bursa për profile deficitare, cilat profile pastaj do t'i shrytëzojmë ne qoftë për administratën komunale, qoftë për kompanitë publike, komunës, ose për interesat tjera në zhvillimit ekonomik, për shumë një partneritet cilin do t'a zhvillojmë si partneritet publik, privat me sektorin, privat për sektorin publik. Dhe pashtu planifikojmë që kundërshtesim garët në zënzve, dhe që këto garët në zënzve të subvencionohen nga bugjeti komunave, në mënyrë që nëzësit të nëzisin një dhe të përkesmarit të tyre me garat lokalis, me garat Prishtinës, Kosovës, për dhe në garat ndërkontarë për të manifestuar dhjenë të tyre, për të interesuar ata që edhe më shumë të punoj në arritin e tutorive dhe aftësive të tyre në këtë nivel të arsime. Këtu kemi një tabele e cila prezenton bugjetin që ne do të sigurojnë për të mbështetur këtë orientin tonë në të zhvillimin e arsimit në gjitha nivellet. Pra është një buxhet i cili s'paku do të jetë 27 milion, por ne mendojmë se gjatë kësaj periudhe do të ngrihet buxheti edhe më shumë, sepse këtë buxhet ne do të përdorim grantin qeveritar për arsim, do të përdorim hyrat tonë me qafin, do të përdorim grantet ose subvencionet ose donacionet tjera që do t'i marrë nga partnerët me cilët ne popullojnë që nuk kanë qenë vogë dhe në tani dhe mundësit e tjera kalli për tani nuk kemi para pasit të shrydzojmë dhe kurinën për mes kuave që kemi drejtë si ko mund t'i marrë nga bankët e branqë mos ato të tjashme
por mendojmë se kemi burimet mjaftueshme që ne të përmbyllim këto orientime që ati kemi në zhvillimin e arsimit në nivele që i përkasin komunës në periudhën e revisa. Unë ju falenderoj shumë për... Shfrytëzojmë këtë kohë që kam drejtuar edhe për bashkëbisedim, që të jeni të interesuar për pyetje lidhur me projektet që u prezantuan, sidomos këto që kanë të bëjnë me mandatin e ardhshëm, vazhdojmë të bëjmë. Ndërkohë, faleminderit shumë për pjesëmarrjen.